shikues të Tribuna Channel, mirë mbrëma. Faleminderit që jeni me Politikë. Do të bisedojmë sonte për zgjedhjet në Partinë Demokratike të Kosovës. A kemi pa liderën e PDK-s në Podujevë dhe në mbrëmje tek hap, si thua, konventën në një ceremoni solemne edhe në Prishtinë. PDK mbetet parti më e madhe në Kosovë, dalë nga zgjedhjet parlamentare natyrisht, parti me një potencial të jashtëzakonshëm që në kuadër të rrugtimit të saj të vështirë në gjithë këtë mandat të qeverisjes, shohim në përpjekje për të, si thua, rigjetur identitetin dhe për të ruajtur identitetin e saj të së kaluarit. Shohim një numër të madh të figurave të reja në Partinë Demokratike të Kosovës, shohim një shmangje në fakt të seniorëve të vjetërve në PDK, shohim një sistem të kryetarit Veseli që të ketë një riorganizim më të fuqishëm të rive, siç po shohim një forum të rinisë demokratike shumë ndryshe nga që e kemi pa në fakt është segmenti i cili sot frymon ndoshta më ndryshe nga gjitha segmentet e tjera. Kam studia, një mik tim i ndershëm, natyrisht një prej seniorëve të parëve të Partisë Demokratike të Kosovës, ndoshta më të vjetrin kuadër të funksionit që mban sekretarin e degës në kryeqytet Partisë Demokratike, zoti Bujar Cakollin. Bujar, faleminderit që jeni në Politikë Tribuna Channel sonte. Faleminderit për ftesën. Edhe zëvendës ministrin e inovacionit natyrisht, por një prej sekretarëve me kozgjatjen më të madhe në fakt që keni në kuadër të degëve, një ikon, imazh i degës në kryeqytet. Ju kemi pa tek mblidheni sot në Prishtinë për të hapur edhe solemnisht konventën, si thua, zgjedhore në kryeqytet. Çka e bën këtë konvent në fakt, këto zgjedhje më të veçanta, më ndryshe nga ato që i kemi pa në të kaluara? Faleminderit për ftesën në radhë të parë, pastaj edhe për pyetjen. Pas një procesi suksesshëm të zgjedhjeve në Rininë Demokratike të Kosovës, në forumet e Rinisë Demokratike të Kosovës që kemi pas jo vetëm në Prishtinë, por në kënd Kosovës, tash kemi filluar me procesin zgjedhor në radhët e strukturave të rritërve të Partisë Demokratike të Kosovës. Praktikisht sot kemi hapur edhe zyrtarisht fushatën zgjedhore për zgjedhjet e brendshme në kryeqytet, gjë që për nivel të Kosovës ka ndodhur me datën 10 tetor për vjetorin 19 të themelimit të Partisë Demokratike të Kosovës. Zgjedhjet në partitë politike, në këtë rast në Partinë Demokratike të Kosovës, zgjedhjet e brendshme zgjojnë interes të publikut, zgjojnë interesin e qytetarëve të Kosovës, për arsye se vendimarrja në PDK lidhet direkt me vendimarrjen për jetën e qytetarëve të Kosovës, dhe tek e fundit partitë politike paguhen për taksa paguese të qytetarëve të Kosovës. Prandaj në këtë kuptim e shoh edhe rëndësinë e procesit zgjedhor të brendshëm të PDK-s. Mendoj që standardet e zgjedhjeve brenda PDK-s duhet të jenë shumë të larta, duhet të jenë më të larta se sa partitë tjera, jo vetëm në kuptimin teknik organizativ, por në kuptimin përmbajtësor, sepse e them me plot bindje, gara për të parën e PDK-s në nivel të vendi është gara për kryeministin e ardhshëm të Republikës të Kosovës. Prandaj mendoj që këto zgjedhje do të më ofrojnë një standard më të lartë se sa në partitë tjera, edhe gara do të jetë edhe për debatën, edhe për programin, edhe për alternativën e të mirë të qeverisë. Bujar, jemi mësuar të shohim këto partitë politike në Kosovë që kur gara ka filluar të bëhet e mirëfillt për kreun e partive, zakonisht partitë politike ose janë ndarë, siç e kishim ndarë në fundit natyrisht dhe dëmshme të vetëvendosjes dhe derivatin që kaloi pastaj në Partinë Socialdemokrate, kemi pas një lidhje demokratike që kishte një kuvend karrikesh një kohë, domethënë shohim parti politike në Kosovë, në tërësi, që nuk e kanë arrit standardin dhe pjekurinë e mjaftueshme politike që të ketë një garë normale, sidomos kur flitet për të parin e partisë. Shohim vetëm një kandidat në PDK që është zoti Veseli, a prit një garë të mirëfillt edhe në këtë pikë. Natyrisht në struktura, në segmente tjera të partisë do të ketë garë për antar kryesisht, për këshilla drejtuese etj. Megjithatë shohim vetëm një kandidat edhe tek Partia Demokratike e Kosovës. Unë mendoj se mënyra dhe metoda se si do t'i procesojmë këto zgjedhje brenda partisë, atëherë në kupton në mënyrën se si nesër do të qeverisim me institucionet, në nivel qendror dhe në nivel lokal. Prandaj mendoj që tash në fillim ne duhet të ofrojmë standarde të larta të këtyre zgjedhjeve. Sa i përket pyetjes që parashtrohet, jo mendoj që Partia Demokratike e Kosovës është partia më e madhe në vend për afro 10 vite rresht. Jemi në pushtet. Dhe ajo që e ka determinuar këtë pozitë saj në skenën politike në Kosovë ka qenë kohezioni i brendshëm, ka qenë uniteti edhe ka qenë pragmatizmi i saj politik.
ne nuk kemi qenë pjesë e politika paqësore, as inekzistente në vendimmarrje, po njëjtën kohë nuk kemi qenë as pjesë e vulgaritetit shtazarak politik, shkatrues për shtetin, po kemi dëshmu fuqi shtetformuese, kemi dëshmu pragmatizëm politik, edhe kemi dëshmu vendatshmërinë në shndërtimin e Kosovës, edhe konsolidimin e shtetit të Kosovës. Andaj mendoj që kohezioni i brendshëm, bashkëdyzimi i eksperiencës përvojës adhetare, politike, profesionale, intelektuale, të rinjeve, grave, ka determinuar që PDK me qenë partia e parë në vend për një kohë të gjatë, edhe mendoj që do të vazhdojmë edhe më tutje. Sa i përket garës për krejën e PDK-s, praktikisht me gjitha dokumentet partijake, statut, rregullore për funksionimin e zgjedhjeve, gara është e hapur. Çdo kush ka drejt të jetë pjesë e garës për krejën e partisë. Për momentin dihet që kryetari aktual është një ndër kandidatët serioz për këtë post, mirë po megjithatë deri në fund nuk do dihet asgjë për arsye që gara është e hapur. Presidenti personalisht që del dikush Bujar se duhet të dëgjojmë PDK-n, mjaftueshëm sa për të do dalë ose s'do dalë. Tash për momentin nuk jam ndjenit që ka ndonjë kandidat tjetër, po besoj që në momentet fundit edhe për me dhënë sharm garës edhe për me forcuat që ne kemi synim demokracinë e brendshme, brenda partijake, të besoj që ndoshta do të ketë ndonjë kandidat tjetër. E thash që në hyrjet e emisionit që shohim, kur jemi tek zgjedhjet në PDK, shohim një rini ose s'paku një përpjekje që të kemi një imazh ndryshe të rinjve, i shohim të grumbullohen kompe të ndryshme të rinjve, i shohim në aktivitete të ndryshme. Natyrisht dim që edhe kryetari Veseli ka pasur insitim personal që të ketë një rini demokratike pak më ndryshe edhe shumë më të fuqishme se edhe me rol në fakt, edhe në vendimmarrje, por edhe në qeverisje nesër. Në rrethonat kur do të fitonte PDK-ja. Një rini shumë energjike edhe në një fytyrë tjetër. Pjesa tjetër e PDK-s, që është kryesisht zgjedhjet në përdeg, i shohim kryesisht të njëjta krahasimisht me një ndeshje në fakt të gjeneratave dhe të bartësve, disa prej funksioneve aktualisht publike, që duket se kanë lënë me njohën atë pjesën imazh të Partisë Demokratike, pjesën imazh natyrisht PDK-s për këto 18-19 vite. Moto e këtyre zgjedhjeve të PDK-s, qoftë në nivelin e rinisë, të rritur apo edhe nesër të gruas, është dekada e re. Është projekti i dekadës së re, është projekti ideuar nga kryetari aktual i partisë zoti Kadri Veseli, është projekt që nënkupton besim, zhvillim dhe integrim. Po implementimi i këtij projekti nënkupton edhe angazhimin e energjive të reja, resurseve të reja, njerëzore, humane, materiale e të gjitha. Pra, këtu është edhe vizioni i kryetarit aktual që të respektohet dhe të çmohet puna dhe kontributi secilin parti, gjithë atyre që kanë bërë gjallë PDK-n për 20 vite rresht, qoftë në komunat ku kemi qenë në opozitë, qoftë ato ku kemi qenë fitues, mirë po të njëjtën kohë synojmë që ta freskojmë strukturën, të sjellim energji të reja, të sjellim djem të ri, vajza të reja, cilët e kanë eksperiencën edhe e kanë dijen e nevojshme, në mënyrë që dekada e re me qenë dekada e zhvillimit, dekada e integrimit edhe besimin në shtetin e Kosovës. Dekada e re me njerëz të ri dhe jo me njerëz të vjetër i bie. Dekada e re nënkupton energji të reja, resurse të reja, po të njëjtën kohë edhe duke ruajtur gjithmonë atë substancën dhe bazamentin e Partisë Demokratike të Kosovës, që janë njerëz të saj, janë militantët, janë anëtarët, janë aktivistë, cilët e kanë bërë gjallë për 20 vjet PDK-n edhe kanë pru këto kohë sot. Sepse ne mendojmë që merita më e madhe për atë që është PDK-ja sot dhe që do të jetë nesër është anëtarëve të saj në përgjithëta lagjet, në përgjithëta qytetet dhe fshatat e Republikës së Kosovës. A e shehni këtë entuziazëm tek këta anëtarë, natyrisht jo vetëm tek këta, por edhe tek pjesa tjetër, zoti Cakolli, tek bazamenti i Partisë Demokratike të Kosovës. A e shehni të njëjtin entuziazëm siç e kishte ta dhemi Partia Demokratike në të kaluarën? Kemi këtu parasysh edhe ndrrimin e prioriteteve të njerëzve dhe kërkesat natyrisht të një gjenerate të re në fakt, më thënë po flasim për gjeneratën e votuesve që kanë lindur në fakt në Kosovën e pas luftës, një gjenerat që s'ka bëjt fare me të kaluarën në pushtimin sërb tazëm, që ka një botë kuptim komplet tjetër. A shihni një entuziazëm tillë tek ta njerëz dhe apo ofron Partia Demokratike zoti Cakolli atë ngrohtësinë dhe këtë entuziazëm tyre? Fillimisht du me thonë që, me thashë në fillim, na kemi pas një proces shumë suksesshëm në rininë demokratike. Mbi 20.000 kuadra treja janë afruar në Partinë Demokratike të Kosovës, të cilët kanë marrë pjesë në procesin zgjedhor. Në Prishtinë kanë qenë rreth 1500. Thonë që kanë defilu për herë të parë në PDK. Janë vajza, janë djem të ri, po që kanë defilu në për kuvendet zgjedhore të rinisë demokratike.
edhe me të vërtetë kemi ndërtuar një strukturë të fuqishme, funksionale, reprezentative, e cila mendoj që ka më qenë garancë për fitoren e PDK-s në zgjedhjet e ardhshme. Ka më qenë garancë që ka më marrë PDK-n hala partinë të parë në nivel vendi. Për atë se sa Partia Demokratike e Kosovës ka qenë e gatshme për me ofru kuadrat e reja, për me i pranu energjitë e reja, ekspertët e rinj, e dëshmon fakti që sot pjesën e pushtetit që ne ka PDK në qeverisjen e Kosovës kryesisht janë të rinjët dhe të reja të saj. Ke ministra, ke zëvendësministra, ke deputet që kryesisht vijnë nga rinia, nga strukturat e rinisë demokratike, edhe cilët besoj që kanë performuar shumë mirë edhe ka dhënë një imazh të mirë Partisë Demokratike të Kosovës. A ka qenë ndoshta kjo arsyeja që një pjesë e atij imazhit të vjetër ose imazhit tradicional të PDK-s sigurisht shohim më të tërhequr zoti Cakolli. Sa do të qenë konventën në hapjen solemne të konventës që ishte në Prishtinë, i pam gjithë në fakt. Ishin pjesa e asaj konvente, por gjithë dim që në frekuentim ndryshëm medial ka pas paknaçi edhe brana PDK-s, sa i takon udhëheqjes, sa i takon edhe domethënë kësaj pjesës administrimit të ekzekutive që ta aty dikasterëve ndryshme për ministra, këtyre figurave të reja. A pritni një tërheqje tyre në fakt? Apo do të shihni prapë njëjtë njerëzve, në pavarësisht paralajmërimeve zotit Veseli që do të ketë një pastrim të partisë nga dembelet dhe nga njerëz që kanë keq përdorur pushtetin në ambrellën e PDK-s me kalimin e këtyre viteve. Unë besoj që mesazhi i kryetarit Veseli është mesazh i qartë. PDK-ja do të vazhdojë të jetë parti unike, duke ruajt ata cilët e kanë themelu partinë, ata cilët kanë bërë shumë për PDK-n, por në njëjtën kohë unë mendoj që askush në PDK nuk mundet me i pas tapit e PDK-s, edhe në njëjtën kohë me stagnu zhvillimin edhe zgjerimin e PDK-s. PDK-ja, kjo është proces normal, ka evolu me kohën. Tash ka ardhur koha e gjeneratave të reja, njerëzve të rinj, qoftë vendimmarrjet, qoftë në struktura tjera të partisë, edhe po besoj që ky mesazh i kryetarit Veseli ka arritur me depërtu të gjitha strukturat e partisë në gjitha nivelet, edhe ka implementohet në gjitha nivelet e organizimit të partisë. Po e thash gjithmonë duke respektuar meritën edhe kontributin e gjithë secilit. Si po ecën organizimi i zgjedhjeve, se jeni pjesë e strukturave që mirëni me organizimin e zgjedhjeve, jeni sekretar që është pozitiv nështë më i rëndësishëm organizativ në kodët një funksioni brenda partisë, sekretar degën kryeqytet. Si po ecën organizimi? Ju thash parë që ne që shohim PDK-n nga jashtë, nuk e vrejmë entuziazmin e dikurshëm të Partisë Demokratike në Bujar. Nuk e vrejmë atë energjit njerëzve, nuk e vrejmë atë ndoshta fakti që është pjesë e pushtetit PDK-ja, po kujtohet viti 2007 kur bisedoi për PDK-n, që vinte nga një opozitë goxha egër e kuës dhe nga një dominancë disa vjeçare e Ibrahim Rrugovës dhe Lidhjes Demokratike, nuk ka pas tryezë në kryeqytet dhe Xhetiu ku nuk bisedoi për fitoren e PDK-s. Sot nuk ndodh kështu Bujar. Do të shohim një ftohje, një entuziazëm në rënje. Cili është ideali i ri i PDK-s, pas cilit njerëz do të mblidhen? Po sa i përket procesit zgjedhor në brendsh, ne jemi në hapat e parë të këtij procesi, ende nuk kemi hyrë në proces tamam si duhet, na vetëm jemi në fazën e hartimit të dokumentacioneve të nevojshme për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve dhe kompletimit të organeve, komisioneve të cilat kanë me monitoruar dhe kanë me dhënë këtë proces në të gjitha nivelet. Procesi zgjedhor ne tentojmë që me pas mundësi me u angazhu sa më shumë njerëz, edhe pavarësisht asaj që e thatë edhe jo, nështë një kohë gjatë jemi pushtet, jemi që 11 vite në pushtet, edhe nështë kjo ka bot vete, nëse 2007 kemi fol për fitoren e PDK-s gjithkohë, atëherë sot nuk flitet për arsye se ne jemi partia më e madhe në vend, jemi partia fituese e zgjedhur, nuk ka mundësi. Po thonë që nuk kuptohet. Po, kjo nuk kuptohet, ne vetëm çka na duhet me rikonfirmu pozitën e parë në vend si parti politike, po me kohën do të krijohet edhe entuziazëm dhe fryma në për gjitha organet, për arsye që sa më afër procesit atëherë shkon edhe duke situata shkon duke e marrë atë dinamikën e duhur, edhe po besojmë që kemi arritur me dalë shumë fuqishëm për këtij procesit. Çka realisht nuk kupton dekaderi për PDK-n, çka realisht nuk kupton dekaderi për PDK në kryeqytet. Dihet që Prishtina megjithatë mbetet një hambar i madh i votës,
ku PDK gjithmonë thënë kushtimisht ka dështuar të mbledh më të mirën e saj, sepse është koncentruar tek një mesatare prej 10-15.000 votash afërsisht ose pak më tepër dhe asnjëherë më shumë se kaq. Dekada e re, praktikisht kanë qenë 2 dekada më herët, të cilat bartë të këtyre proceseve kanë qenë leadershipi i PDK-s. Ka qenë dekada e formimit të shtetit të Kosovës, dhe dekada e konsolidimit e fuqizimit të shtetësisë së Kosovës. Kjo dekada e re, thashë më herët, është projekt i ideuar për kryetarit Kadri Veseli, në kupton besim, zhvillim dhe integrim. Në kupton zhvillim ekonomik, në kupton vende pune më shumë, në kupton mirëqenie më të mirë për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Sa i përket qytetit Prishtinës, ne dimë që në 19 vjet Prishtina është qeverisë prej 2 partive, fillimisht 13 vite prej Lidhjes Demokratike të Kosovës, po pastaj prej vetëvendosjes, tash së fundi PSD-s. Dhe ne dimë që për 19 vite Prishtina është këtë qeverisë. Edhe na si subjekt politik në kryeqytet në vazhdimsi kemi denoncu aferat keq qeverisë, keq menaxhimin, paaftësinë menaxhuese, aferat korruptive, dhe jemi kanë shumë të zëshëm në evidentimin e këtyre dhe në plasimin e tyre para publikut. Edhe ne shohim që për 19 vite rresht komunat ku ka qeverisë PDK-ja me të vërtetë kanë ecë, kurse Prishtina ka ngecë. Nuk kemi pas në zhvillim përveç një qeverisje rutinë, një qeverisje të rëndom, të cilën nënkupton një qeverisje zakonshme, po jo një qeverisje proaktive, një qeverisje zhvillimore për qytetin e Prishtinës, një qeverisje e cila kishme përmirësu jetën e qytetarëve të Prishtinës. Kjo është ju në fakt gabuat të komunikonit me qytetarin i bie kjo zoti Cakolli, sepse nëse Partia Demokratike e Kosovës ka qenë këtu në vijimësi, në fakt opozite reale në për Prishtinën u bë lëvizja vetëvendosje e cila pastaj edhe fitoi zgjedhjet me Shpendametin në Prishtinë. Diçka iku për të keq në kryeqytet me PDK-n. Faje pse PDK-ja në Prishtinë ka pas këtë performancë është shumë dimensionale. Në disa faktorë që kanë ndiku, po normalisht nuk mund të amnistu asnjë prej këtij rezultati. Apo i bisedoni këto faktorë në kodër të procesit në vazhdimsi, domethënë edhe kemi pa që në Prishtinë nuk jemi mirë. Thënë faje ka është edhe të organizimi, edhe të fryma e përgjithshme, edhe të rejtingu i përgjithshme i PDK-s në nivel vendi. Mirë po kjo na ka bërë që na me reflektu dhe me po që nuk jemi mirë, edhe ideja jonë është që me ndërtu një strukturë të fuqishme në kryeqytet, kemi ndryshuar organizimin në aspektin teknik-organizativ, kemi themelu ma shumë në ndegje dhe kemi tentojmë që mushtrinë në çdo cep qytetin, në çdo lagje, edhe synojmë që me përçu mesazhin dhe frymën e PDK-s te gjithë qytetarët e Prishtinës. Se mendoj që qytetarët e Prishtinës dojnë PDK-n, po na nuk kemi arritë sa duhet si struktura, si organet partisë me depërtu deri tek ata. Ai ta zëmë të bisedojmë disa prej faktorëve, zoti Cakolli. Një prej faktorëve kryesor deri në këto zgjedhjet e fundit natyrisht ka qenë gjithmonë kandidati për të parin e kryeqytetit që ju është imponu degës të vimësi nga kryesia dhe leadershipi i partisë. Herën e fundit kemi pa zotin Çela, kandidat për kryetar të kryeqytetit, që vije nga radhët e degës, të fakt që ka qenë edhe kryetar degë për një kohë të caktuar, megjithatë numrin e votave PDK-ja e ka aty. Do thonë po flasim për atë mesatarën e votave të cilat ju referova. Do thonë ka qenë në vijimësi, është problemi substancial kandidati për kryetar i PDK-s në kryeqytet? Unë mendoj që një ndër problemet është kandidati për kryetar, mirë por problemi është shumë më i madh, është te organizimi, është te përçimi i mesazhit, është thashë më herë me ka të bëjë me imazhin e përgjithshëm të partisë në Prishtinë. Mendoj që kandidaturat në vijimësi që kanë qenë për Prishtinën të PDK-s kanë qenë kandidatura të respektuara, kredibile, mirë po që nuk kanë arritur me bind qytetarën e Prishtinës për me marrë votën. Pavarësisht asaj që zoti Lirakçeli ka qenë kryetar degë, nuk ka arrit objektivat cilat ka dashur, megjithatë ka qenë një kandidat kredibil, i pakontestuar, por në fund kemi marrë një rezultat për cilin ne nuk kemi të kënaqur asnjë, as zoti Çela, as ne të gjithë. Edhe jem të i bëj analizat e duhura me këshir ku kemi çalu dhe pse ne arrim me fituar shumicën e komunave të Kosovës, pse në Prizren ne arrim me 25.000 vota, në Prishtinë nuk mund me bë këtë punë. Thonë dikon faji është tek ne, po është faji edhe te pjesa tjetër e strukturës. Zenitin PDK-ja në kryeqytet ka pas në kohën kur e ka pas zotin Limaj, kandidat për kryetar. Jo, Zeniti PDK-s ka qenë në vitin pas luftës, do të kemi qenë rreth 20.000 vota. Atëherë ka qenë Zeniti. Po flasën zgjedhje komunale. Zgjedhje komunale, po atëherë zgjedhje komunale, mirë, po atëherë kandidati për kryetar komunë zgjedh nga asambleja, jo nga qytetarët. Po flas për votën direkte, do thënë ka pas
E di që PDK-ja në kohën e Zotit Lima ka ikë në ballotazh nëse nuk gaboj, edhe në ballotazh pastaj ka humbë. Cilët janë këta tjerë të faktorë? Domethënë, ne po bisedojmë për një parti të madhe që thatë edhe një herë ka rujt primatin e të parit për 11 vite, aktualisht pas zgjedhjeve nacionale është partia më e madhe në Kosovë si rezultati i atij koalicioni të madh, për cilin është biseduar shumë, natyrisht mund të bisedojmë edhe për këtë pjesë, por është një temë tjetër komplet. Po flasim për kryeqytetin, që është ndoshta si thuash grumbullimi më i madh qytetarë dhe i votuesve në nivel vendi Bujar. PDK-ja, partia e parë shumicën e komunave të Kosovës, ka qenë s'pako kështu deri në zgjedhjet e fundit, në Prishtinë nuk ja ka dalë. Cili është problemi themelor? Një problem mendoj që leadershipi i PDK-s nuk e ka definuar si zonë të interesit Prishtinën. Më shumë është përqendruar në gjitha pjesët e tjera të Kosovës, që janë Prishtinë, edhe nuk e kemi marrë garën me seriozitetin e duhur, sepse mendoj që aq shumë ka mundësi në Prishtinë për me marrë vota, për shkak të, e thamë edhe më herët, që qeverisjet në vazhdimsi dhe kanë dështuar Prishtinë, nuk ka që kanë pas ndonjë sukses, edhe qytetarët e Prishtinës në vazhdimsi kanë qenë të pakënaqur me dy qeverit, mirë po edhe ne nuk kemi arrit ata me i bind që ne jemi alternativa më e mirë për Prishtinën. Thonë, fatkisht na kemi dështuar në këtë drejtim, po e thash që më herët, faji është edhe te organizimi, te struktura, ne kemi po një strukturë nështë jo adapte me qytetin, jo tipike për qytetarën e Prishtinës, edhe në qëtë segment jemi të shikuar shumë mirë. Çka do ketë ndryshe, për shembull, do ketë figura të reja të kryeqytetit përveç këtij kontingjentit për 1500 trive që thatë që janë, domethënë njerëz që për herë të parë frekuentojnë në Partinë Demokratike të Kosovës. A do të kemi një figurë tjetër? Unë e di mirë filli që dega e PDK-s në kryeqytet ka intelektual, ka profesor, ka doktor, ka njerëz që në fakt janë brumi i përditshëm i qytetarëve të Republikës Kosovës, por i shohim shumë pak të shpërfaqen në opinionin publik, zotit Cakolli. Pikërisht kjo ka me konë edhe segmenti kryesor i këtyre zgjedhjeve në Prishtinë që na kemi punuar më shumë në mënyrë që me rrit pak kualitetin e organizimit të PDK-s në Prishtinë, me rrit pak profilin politik të organizimit në përnëndeg, në përlagje të kryeqytetit. Për arsye që PDK-ja ka një shtresë të militantëve dhe të anëtarëve të saj, cilët janë të devotshëm edhe në Prishtinë, mirë po nuk ka mujtë me bëu shumë në këtë drejtim, prandaj fokusi kryesor i Komisionit Zgjedhor të Degës, po dhe grupi strategjik i cili është ndërtuar prej nivelit qendror në Prishtinë është që me identifiku njerëz me ndikim, personalitete me ndikim kryeqytet, mjek, profesor, inxhinier. Kryeqytetit ky grupi strategjik po gjithsesi po janë ka thënë që kryesisht ky niveli strategjik kanë qenë njerëz që s'kanë qenë nga kryeqyteti. Kryetari i partisë pa dosh të situash të vlerësojmë mos të fim diçka që është në Prishtinë, po flasim për specifika. Po flasim për Prishtinën këtë rast, po. Cilat PDK-ja ka dështuar në fakt të komunikojë me qytetarët e Prishtinës. Po pajtoheni. Grupi strategjik është përbërë për njerëzit e Prishtinës, njerëzve të PDK-s që njohin mirë Prishtinën, që njohin ç'është frymon qyteti i Prishtinës, edhe synojmë që me identifiku këta njerëz, këta personalitete me ndikim, edhe në mënyrë me i fut në strukturën e partisë, edhe me rrit kredibilitetin edhe kualitetin e organeve të partisë në Prishtinë, në mënyrë që ato nesër me qenë kredibile për me kërku votën edhe me shpalos platformën edhe vizionin e PDK-s tek qytetarët e Prishtinës. Mirë, a bëjmë një shkputje shkurt reklamash Bujar dhe kthehemi në pjesën e dytë të vazhdojmë bisedën. Regjia, shkojmë në një blok të shkurt marketing. Vazhdojmë bisedën me Bujar Cakollin, sekretarin e Degës së PDK-s në kryeqytet, Degë që sonte edhe solemnisht hapi si thuash zgjedhjet brenda tyre në kohë të zgjedhjeve të përgjithshme brenda Partisë Demokratike të Kosovës. Bujar, bisedojmë edhe pak për kryeqytetin. Natyrisht ne kemi biseduar shpeshherë në biseda private, është pjesë e një dhimbje të madhe të PDK-s kryeqyteti. E thatë edhe një herë në kohën kur Partia Demokratike e Kosovës grumbullon numër të madh të votave në shumë komuna tjera të Kosovës, të mëdha ose të vogla. Prishtina, si thuash, për shumë arsye, që aty referua, dy prej cilëve i shoshetëm që ka qenë ndërhyrja për parin mandatarit për parin e komunës, kemi pas edhe si thuash atë prioritetin e leadershipit PDK-s për kryeqytetin që s'ka qenë gjithmonë në nivelin e duhur. Megjithatë, Prishtina nuk ka qenë e papërfaqësuar në nivelin ekzekutiv asnjëherë. Kemi një numër të madh ministrave, dominant natyrisht, të secilit mandat qeverisjes së PDK-s, sidomos dy të fundit, kemi 3 ose 4 ministra që janë edhe anëtar të kryesisë
së degës në kryeqytet janë me origjinë nga Prishtina në fakt, dhe kontributi i tyre për degën duket që është i pa përfillshëm. Shohim të njëjtë njerëz natyrisht që kanë marrë më tepër vota në fakt jashtë kryeqytetit, se sa që kanë marrë në kryeqytet, ndërsa i njohim si Prishtinalit vjetër ose Prishtinalit hershëm në fakt. A është edhe ky një problem, Bujar? Po, është vërtet që në 2 qeverisjet e fundit, ka pas shumë ministra nga radhë të PDK, cilët kanë ardhur nga dega e Prishtinës, nga qyteti i Prishtinës, edhe ne për ta jemi shumë krenarë, sepse ata me të vërtetë kanë bënë një punë të mirë në qeveri, që janë ministrat më suksesshëm të dy s'ja kanë dalë degë. Megjithatë në degë jo mirë, po mendoj që ata kanë bënë derë PDK-s së Prishtinës me qeverisjen e tyre që kanë bënë në ministrit, të cilat i kanë përfaqësuar. Qeverisë që zhvillimore, pa afera, pa spekulime, besoj që sot do janë ndër njerëz më të respektuar në kodet e Partisë Demokratike të Kosovës dhe jo vetëm. Edhe pse këtu ndaj mendimin që në Prishtinë nuk kemi arritur atë mbështetje që na ka dhënë partia, edhe ish kryetari, po edhe kryetari aktual, me konvertu në votë edhe në mbështetje për PDK-n Prishtinë. Nuk ja kemi dalë. Mirë po besoj që tash është momenti me reflektu të gjithë, me po që... Si do të reflektohet, se po folim për një riorganizim të mundshëm të PDK-s në nivel vendi, për një dekadë të re, që po pajtohemi du t'jetë edhe një fytyrë e re e Partisë Demokratike të Kosovës, po pajtohemi që kjo fytyrë e re po reflekton, ose ka përpjekje për të reflektuar tek struktura e re e rinisë demokratike e Kosovës, ta zëm cila është kjo struktura e re e RDK-s në kryeqytet. Para se me dalë të rinia, e para punës, ku na presim me bënë diçka të madhe, është që kryetari Kadri Veseli e ka një vizion të qartë, edhe është shumë e vetëdijshëm që pa e rritë dhe pa e fuqizu PDK në Prishtinë, ne nuk do ndihemi mirë pavarësisht që do dalin partia po në nivel vendi. Thonë është një përkushtim shumë i madh i zotit Veseli për me përkrahë strukturat në Prishtinë, me i fuqizu edhe në njëjtën kohë me mbështet edhe në mënyrë që PDK në Prishtinë me pas një tretman edhe një gjendje të dinjitetshme. Kjo është don parakushti i parë kryesor, don që tash është një disponim i përgjithshëm për PDK që në Prishtinë duhet me u marrë shumë seriozisht gjithë leadershipi aktual i partisë, sepse një pjesë e madhe e tyre jetojnë në Prishtinë, edhe nështë nuk e kanë bërë detyrën as sa duhet për partinë. E dyta, e thash, çështja e dytë është në aspektin organizativ. Kemi ndryshuar pak organizimin, kemi pasur që nuk kemi qenë të shtrim sa duhet nëpër lagjet e kryeqytetit, sepse ne e dimë që Prishtina është zgjeruar shumë, është rritë shumë edhe është dashur që organizimin tonë me përshtatet edhe konform zgjerimit edhe zhvillimit të qytetit. E treta është që e kem po që na jemi të pamjaftueshëm, në këta që jemi. E detyrimisht del që na do të me u zgjeru, na do të me u rrit me energji të reja, me kuadro të reja, edhe kjo thash e ka dëshmuar edhe procesi zgjedhor në rinin demokratike. Thash më herët unë dikon 1500 të rinj dhe të reja kanë defiluar në proceset zgjedhore, ku 1200 prej tyre nuk kanë qenë kurrë në PDK. Edhe për arsye të moshës, po edhe në kuptimin e aktivitetit politik, nuk kanë qenë kurrë. Po flasim për potencialisht 1500 aktivistë të ri të PDK-s në kryeqytet. Bujar, që një numër është një numër i madh, shumë i madh në kuptimin politik të organizimit të partive politike në Kosovë, numri 1500 aktivistë është bag i madh, do të thënë ka parti politike që nuk mund mbledhin shef 1500 njerëz, që po thonë që 1500 të janë vetëm në kryeqytet. Çka do të ketë përveç kësaj? Çka do të ketë ndryshe në Prishtinë? Natyrisht në Prishtinë gjitha probleme, domethënë gjitha partitë kanë probleme, domethënë ne shohim një ngritje të vetëvendosjes, një ngritje rapide në fakt të vetëvendosjes, edhe një cituar qëndrueshmëri epike të PDK-s në kryeqytet. Partitë tjera gjitha kanë probleme në kryeqytet për hir të zvërtetës. Domethënë gjitha janë anështruar në analizë, në procese si strukturimi etj. Çka konkretisht, kush do të jenë këto figura të reja të PDK-s? A do të rikandidojnë natyrisht për pozitën e sekretarit, a do të ketë një rikandidim të zotit Çelaj, që aktualisht është kryetar dege në kryeqytet. Kush mund të jetë figura e re e PDK-s në Prishtinë? Kemi dëgjuar për flitet shumë emra në fakt. Është zoti Krasniqi që është shefi i grupit parlamentar, Mivli Krasniqi, Gran Stavilecit, emri Dhurata Hoxhës etj. Domethënë ka emra të mjaftueshëm brenda partisë që mund drejtojnë degën. Apo do të ketë një emër të ri komplet që vjen nga jashtë? Ende është herët flitet për emra konkret, dhe pse gjithta ju që përmend janë emra kredibil
edhe të respektuar edhe në kuadër të PDK-s, po në kuadër të qytetit Prishtinës, edhe besoj që secili prej tyre i bën derë qytetit Prishtinës. Me gjithë bagazhin, me gjithë përvojën e tyre që kanë qoftë në qeverisje, qoftë si deputet, qoftë në jetën e tyre personale, familjare, janë kandidat të denjë edhe i bojnë derë qytetit Prishtinës. Mirë po them është ende herët të flitet për kandidaturat e mundshme, pavarësisht se qarkullojnë zëra të ndryshëm. Një defekt që shoh edhe që ne synojmë me përmirësu është që në Prishtinë duhet me bëu opozitë gjatë të kohës, 3 vite, 4 vite. Edhe na duhet të punu 4 vite për ditën e zgjedhjeve, për zgjedhjet tashme. E kjo na ka mungu neve sepse na nuk kemi qenë konsistent në veprimet tona edhe në angazhimet tona për me denoncu këtë qeverisin, aferat e këto në vazhdimsi. Mirë po zakonisht puna jonë është bë vetëm në prag të zgjedhjeve lokale ose parlamentare edhe kjo ka bërë që nështë edhe na mos me konë fort të besueshëm për qytetarët e Prishtinës. Tazëm, grupin parlamentar të kaluarën e ke përfaqësu veç ti, ose në mandatin e kalum, dhe s'paku medialisht, dhe më thënë i keni bë karshillëk ose opozit në fakt, vetë vendosjes, ndoshta më tepër se disa në nivelin qendër Bujar. Kemi po një grup parlamentar të PDK-s goxha thjeshtër atje, dhe më thënë më tepër në rolin e kukullave në fakt, se sot që kemi po të zëshëm, ose protagonist, kemi po protagonist PDK-n kur janë konfliktu njerëz fizikisht, si në rastin e një prej ansamblezëve të PDK-s që harrova emrin tash, por jo më tepër se kaq. Edhe ju shohim tërhequr gjatë këtij mandati, sepse jeni zënë pozitën tuaj ekzekutive të si zëvendës ministri i inovacionit, dhe PDK-ja në kryeqytet sikur ka hesht totalisht. Pjesën tjetër shohim të tërhequr në profesionet e tyre. Është vërtet që pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017 na patëm filluar një fushat ose një ofenziv kundër qeverisjes së Shpend Ahmetit në Prishtinë, me konferenca për shtyp, me organizime ndryshme, me denoncime ndryshme, madje edhe me padi, me kallëzime penale në gjykatë. Edhe po besoj që kemë arritë, nashta dhe jam një prej eksponentëve kryesor që e kam bërë barrën e kësaj fushate, edhe sot me vërtet ndihem mirë që nashta që një subjekt ka qenë i fuqishëm, kemi arritë me nda edhe nashta ato që unë i kom thonë në vazhdimsi konferenca për shtyp, ata në fund kanë arritë me i thonë për njëri tjetrin, do që në kuptimin politik, jo më një po. E thash dhe më ndryshimi kryesor që ka me ndodhë është kë PDK-ja në kryeqytet ka me qenë oponentës edhe ka me ofru alternativë qeverisë të në kohën. Pse s'po e bëni? Deri në vitin e tashme. Po, ju jeni PDK në kryeqytet ka struktura, do të thonë. Normalisht mas zgjedhjeve. Ka struktura aktive ose do duhet të kishte në fakt. Sakto është ashtu, nuk do thotë që nuk e bojmë, mirë po. Jo, nuk do thotë që nuk bojmë oponentës në vazhdimsi, mirë po nashta intensiteti është pak më i dobët, për arsye që është e pamundshme të njëjtën ton kohë në njëjtën intensitet, nashta në një kohë kur që ju referuat ju kemi qenë më të zëshëm, tash nuk është që jemi në çat stad, mirë po mendoj që këtu ka më kon ajo ndryshimi që kemi bën në Prishtinë. Thonë kemi qenë opozit gjatë 3 viteve, gjatë 4 vite, deri ditën e zgjedhjeve, dhe jo vetëm në kohë fushatash. Edhe në vazhdimsi kemi me denoncuar. Po flasim për zgjedhje lokale, të cilat në si thuash në programin e rregull zgjedhor janë pas 3 viteve në fakt. 2021. Po, dhe ka kohë në fakt, domethënë 2 vite, gjysmë 3 vite. A do të jetë kryetari i Degës edhe kandidati për kryetar nga radhët e PDK-s në kryeqytet, s'paku një gjë që duhet vlerësuar zotin Veseli, sa i takon kryeqytetit, sa i takon PDK-s në kryeqytet, ka qenë fakti që ka përfill pas debatesh të shumta, natyrisht edhe një presionit shtuar, kërkesën e Degës që kryetari i Degës tjetë edhe kandidati për kryetar, që u pajtum në kaluar, nuk ka qenë kështu dhe ka qenë një handicap. Tazëm kemi pas një pejan kandidat për kryeqytetin. Një ndër defektet e punës tonë në Prishtinë ka qenë edhe kjo, që kandidati i Degës nuk ka qenë kandidati për kryetar. Unë jam dhjetare e asaj që personi që do të jetë kandidat, do të jetë kryetar Degë, do të jetë edhe kandidati për kryetar komunës. Dhe kjo për një arsye të thjeshtë, sepse ai do ta bërë barrën e organizimit, do ta bërë barrën e konfrontimit me oponentët politik, edhe do ta ketë përgjegjësi, do të jetë adresa e saktë edhe në rast suksesi, po në rast dështimi. Mendoj që kjo në vitet e kaluara na ka përcjellë si dobësi, për arsye sepse ka ndodhur dikush tjetër kryetar Degë, ka bërë barrën e konfrontimit me oponent politik, barrën e organizimit edhe gjitha barra tjera, dhe në fund ka dalë dikush tjetër që nuk ka qenë rregull. Mirë po besoj që tash intenca e kryetarit Veseli, po edhe komplet i dëshimi i partisë është që me rritet me fuqizuar organet e partisë.
që organet e partisë me qenë të rëndësishme dhe me uni efektive dhe të rëndësishme gjatë kohës, jo vetëm në prag fushatave zgjedhore, jo vetëm ditën e zgjedhjeve, mos më marr askush me to. Mirë, po na pozicionojmë përmes këtij procesi zgjedhor me ndërtuar një strukturë funksionale, të qëndrueshme, e cila gjatë kohës ka me qenë aktive. Jo vetëm në kohë fushatash edhe pastaj mos më marr kush me ta. Mirë po, me kry punën edhe me qenë garancë që na me ka partia e parë në vend prap. Mirë, Bujar, se jemi në fund, kush është preferenca juaj për të parin e degës? Natyrisht, po më dhe emra, do të gëzohesha, sepse emri përbën lajm, për po së më dhe emra më falë për parimin. A më tepër preferani një drejtues dege që vije nga rodhët e degës, që ka qenë barë si një funksionit të rëndësishëm publik, që është aktualisht barë si një funksionit të rëndësishëm publik, apo një figurë prominente, që s'është pjesë e Partisë Demokratike të azëm, por që është një pjesë e rëndësishme shoqërisë civile, medjas, dhe i pranueshëm për qytetarët e kryeqytetit. E thashë gjithë kandidatë që përfliten në Prishtinë, një kandidat kredibil, po në radhë të PDK, që një kandidat kredibil, edhe cilët janë denjë edhe për qytetin e Prishtinës. Unë mendoj që nuk është pojenta vetëm të kandidati. Unë mendoj që duhet të struktura, të organizimi. Kandidati pastaj do të vijë vetvetie, do të jetë si produkt e një strukture, e cila do ndërtohet në gjitha lagjet dhe fshatat e Prishtinës. E thashë më herët, ende nuk ka emra, mirë po sigurt që kryetari i PDK-s në Prishtinë do të jetë një person me integritet moral, profesional dhe dhëtar, e do të bëjë nder jo vetëm PDK-s, por të shtetit Prishtinës. Pavarësisht se mendoj që PDK-ja ka një numër të madh të kuadrave, edhe po besoj që kandidati i PDK-s ka me qenë ai i cili ka me gërshëtu edhe përvoja partijake, edhe profesionizmi, edhe intelektualizmi, edhe dashuria për shtetin e Prishtinës. Edhe po besoj që na kemi me ka një forcë shumë serioze në shtetin e Prishtinës, me përkushtimin edhe të kryetarit të partisë, por edhe ke leadershipit të PDK-s. A do t'jesh sekretar? Jo, unë pavarësisht A ke interes në kuptimin personal? Pavarësisht pozicionimeve në partinë degë, unë jam një për eksponentëve të lartë të degës së PDK-s në Prishtinë, do të vazhdoj të jem po ashtu edhe me një punë dhe me një angazhim shumë të madh. Çështja e pozita me në partisë është e përkohshme, sot je sekretar, nesër je në një pozitë tjetër, mirë po rëndësishme është që me dashur partinë, me punu për partinë edhe me uni krenar. E unë këtë vazhdimësi e kom dëshmu këtë farpunit që edhe për fund du me thonë që adresa më e saktë dhe më e sigurt për këtë probleme, për këtë shqetësime që i kanë qytetarët e Prishtinës është PDK-ja. A kemi gabu edhe na, është vërtet që kemi gabu, edhe na kemi pranuar gabimet. E tha sot edhe kryetari Veseli në konvent hapse që na kemi gabu, nuk jemi të pagabueshëm, po është mirë që na kemi mësuar pe gabimeve tona, edhe na jemi alternativa më e mirë qeverise. Edhe thash edhe në fillim, na nuk jemi pjesë e politikave paqësore, inexistente në vendimarrje, as pjesë e vulgaritetit politik shtazarakt, çu ka bëu vetë mendosja, edhe në Prishtinë po këtë Kosovën, po na jemi pjesë e politika pragmatike, vetë mohuese edhe shtëndërtuese. Edhe kështu vazhdojmë të jemi edhe më tutje, sepse ndryshe nuk bën. Ta shohim ato të rritet PDK-ja në kryeqytet zoti Cakolli. Unë sigurt në besoj që PDK-ja në zgjedhjet e radhës do ta ketë një tretman edhe një gjendje shumë të mirë në Prishtinë, sepse qytetarët e Prishtinës nuk është që nuk i besojnë PDK-s, por ne nuk kemi arritur me gjetë formulën çush më ju ofru. Edhe besoj që edhe Prishtina ka më ju bashkangjitur karvanit të degëve të tjera ose komuna të tjera, të cilat e sigurojnë fitoren e PDK-s. Jo, këti karvanit fundit zoti Cakolli, nuk është që u do të shumë të kënaqur me këtë karvanit e fundit PDK-s. Pavarësisht soi na thamë më herët që karvanit suksesshëm të PDK-s, e cila sepse edhe pas 11 vite në pushtet me qenë partia e parë vend, besoj që në pak vende mund të mendohet kjo. Faleminderit që ishit në Politikë Tribuna Channel sonte. Faleminderit shumë edhe për juve, faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, kaq kishim për sonte, u bashkas hapja e punimeve, hapja e konventa PDK-s në kryeqytet për zgjedhjet brenda kësaj dege, natyrisht edhe në kodër zgjedhjeve të përgjithshme në kodër Partisë Demokratike të Kosovës, që është një prej partive më të mëdha në fakt, është partia më e madhe në Kosovë sipas zgjedhjeve të fundit. Arsyeja ishte kjo që ne u takuam sonte dhe bashkëbiseduam me zotin Cakolli, dëgjuam një pjesë të ri të rrëfimit brenda PDK-s, një pjesë të refleksionit të ri të PDK-s, të refleksionit mbi gabimet që
strukturat PDK-s dhe Partia Demokratike e Kosovës ka bërë gjatë gjithë këtyre viteve dhe përpjekjet për të riorganizuar në kodër të një mekanizmi edhe më të fuqishëm në kodër të një organizimi në fakt që do ta shpijente, siç e dëgjuan zoti Cakolli, PDK-n edhe më larg se kaq për të ruajtur dominancën sërish në zgjedhjet e ardhshme. Do shihemi prapë nesër në 20:45 deri atëherë mirëmbëjtje.